një dasmë e hatashme, më të regon pak për publikun që nuk e kanë ndjekur akoma shfaqen, më të të regosh me dy fjalë historin, që farë për mbledh? Atër, bët fjalë për një dasmë, ku dëndri, gdhihet në mëngjes, uh -huh. me një vajs të panjohur pranë që jam unë. Uh -huh. Dhe nuk e disë nga i kam birë dhe cila është kjo vajzë. Uh -huh. Në kuadrë të fshehjes të të gjithës kësaj, sepse është e suita e ti e martesës, dhe do t'i vigruaja e cila do bët gati, sepse uh -huh. fillon dasma për 3-4 orë, duhet a heqë qafe këtë vajzën, por situata komplikohet, kur vjen kumbari, për, në, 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 kur hynë kumbari në sken, dhe a i shkreti është duke u munduar që t'a ndihmoj dhëndrën të dal nga kjo situatë, uh -huh por na del që goca që e ka futur mbajnë për të dal nga i gjithë kjo me se le, dhe kur del kjo nga tualeti dhe i thot kjo pse u fshe, është e dashura e kumbarit. Oh. Dhe tani nuk i duhet të fshehi këtë gocën vetëm nga nusja, por wow. dhe nga kumbari që është ofruar për ta uh, dihmuar. <laughs> dhe ka një nga të rez dhe është një situatë fantastike. Kështu që uh, të gjitha ta që janë duke në ndjekur, në qofë se shfaqa është në qytetin tuaj, unë ju premtoj që do kaloni një orë gjusë të qeshura do mba një barku me dorë, dhe ju të tiranës pasaj do të kemi një rikthim, nuk e disë kur, mm -hmm. po së shpeti do të mërë një vesh në rritë tona sociale, kështu që mos mungoni nëse shikoni që shfaqa është diku. Dhe unë personalisht do të vija me shumë kënajsi. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër keftesën në gjepë që të një. Bashë me mamin gjithashtu. Absolutisht, u bo, bo do kemë në nocione, mos më thua e ka ardhë rita. Okay, Se do, do, do ta... jemë kështu si para provimit. <laughs>